Amortizimi rrugës që lidh fshatin Malaj të Mirditës me qendrën urbane të Rreshenit ka izoluar thuajse plotësisht 700 banorë të zonës. E vetmja mundësi lëvizje për tash me mjete të tonazhit të rënd, pasi mjetet e vogla kanë të pamundur të qarkullojnë për shkak të rrugës plotësisht të dëmtuar. Banorët thonë se në këtë rrugë nuk është ndërhyrë prej vitesh dhe situata është përkeqësuar edhe më 6 muajt e fundit për shkak të mungesës së mirëmbajtjes. Nuk bëhet laf këtu, vetëm mjetet e tonazhit lart dhe forestatat nuk lëvizin më. Ka rreth 4 vjet që nuk lëvizin. Kërkojmë një ndërhyrje dhe shteti të kthejë syt nga këta banorë. Gjendja është shumë e keqe sepse nxënësit do të ngelen pa shku në shkollë. Ton vetëm mund të kalohet me traktor, me mjetet punët mdhëja, ndërsa lëvizje me mjetet vogla dhe autobus nuk bëhet fjalë. Janë 13 kilometra rrugë që është kthyer në makthin e banorëve të kësaj zone, të cilët për të shkuar në Rreshen u duhet të lëvizin në këmbë. Me ardhjën e stinës së dimrit, fshati rrezikon të izolohet plotësisht.